Heidi Baci dhe Romeo Veshaj kanë vendosur të lënë shtëpinë pas situatës të krijuar në suite. Teksa po hanin darkën në gjendje të rënduar emocionale, Romeo i ka propozuar Heidit të lënë shtëpinë. Kjo e fundit ka pranuar pa u menduar dy herë dhe të dy janë drejtuar për në dhomë të rëfimit për të bërë kërkesën. Me një herë, vëllai i madh ka hequr kamerën prej tyre duke i censuruar për disa minuta. Më pas, Heidi ka debatuar me vajzat për misionin duke thënë se nuk e mban dot zgjuar Romeon, pasi situata është aq e rënduar se ata kanë kërkuar të lënë shtëpinë. Vajzat janë habitur nga kjo deklaratë, ndërsa vëllai i madh i ka bërë thirrje Heidit të ketë kujdes mikrofonin. Kujtojmë se ky është sinjalizim që banorët marrin kur nuk duhet të flasin për atë që po thonë. Prej mbrëmjes së dieshme, gjithë shtëpia është përfshirë në debat pasi çifti u fut në suite. Kjo pasi Romeo e la vetëm Heidin në xhakuzi duke dalë në obor për të debatuar me Julin. Ka qenë egla ajo që i ka thënë Romeos që nuk di të respektoj partneren e tij Heidin dhe e trajton atë si leck. Pas ditën e sotme në shtëpi ka ardhur një parashut ku fansat i kërkonin Heidit të ketë kujdes nga Romeo, pasi ai është falso. Aktori është prekur nga ky mesazh duke u shprehur i shqetësuar për mënyrën si mund të ketë dalë në publik imazhi i tij. Ai ka qëndruar përgjatë gjithë ditës në suite në gjendje të rënduar emocionale. I vetmi konkurrent që ka tentuar të shuajë debatin mes shiftit ka qenë Meritoni, i cili u ka kërkuar të dyve të flasin dhe të mos i lënë të tjerët të futen në raportin e tyre. Nuk dihet nëse vendimi i Heidi dhe Romeos është përfundimtar apo vllai i madh i ka bindur që të vazhdojnë qëndrimin duke patur parasysh faktin që të dy janë ndër pretendentët kryesorë për finale si dhe për çmimin e madh. Do të jetë spektakli të shtunës sa ai që do të ja përgjigje kësaj pyetje për fatin përfundimtar të çiftit. Heidi dhe Romeo festuan pak ditë më parë 2 mujorin e lidhjes së tyre të puthjes të parë që i paraprehu një lidhje dashurie që ka pasur ulje dhe ngritje të saj në shtëpinë më të famshme në Shqipëri. Raporti i tyre ka marrë edhe konfirmimet e familjarëve të çiftit. Pas dasmës që ata zhvilluan në Big Brother, Heidi takoi prindrit e Romeos, të cilët kishin ardhur surprizë për djalin e tyre. Nga ana tjetër, dashurinë e çiftit e suportoi edhe nëna e Heidit përmes një mesazhi në Big Love.